Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni sipërziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mjeku me urdhër të prerë. Nëse merrni këto ilaçe, mos e fusni në gojë hudhrën. Edhe pse hudhra ofron shumë përfitime shëndetësore, si rritja e tensionit, imuniteti dhe përmirësimi i shëndetit të zemrës, ka grupe të caktuara të njerëzve që nuk rekomandohet ta konsumojnë atë, ose duhet ta hanë në sasi të kufizuara. Këto janë në situatat sipas health.com, kur duhet të shmangni hudhrën nga dieta juaj. Nëse keni çrregullime të tretjes, tregohuni më të kujdesshëm me përdorimin e hudhrës. Sëmundjet e refluksit gastroezofageal (GERD), hudhra mund të përkeçojë simptomat si urthi dhe pareatia te njerëzit me GERD. Sindroma e zorrës së irrituar. Hudhra përmban fruktan, një lloj fibre që mund të shkaktojë fryrje dhe gazra te njerëzit me sindromën e zorrës së irrituar, gjë që mund të rrisë simptoma si ngërçet dhe diarreja. Njerëzit që marrin ilaçe për hollimin e gjakut duhet të evitojnë përdorimin e hudhrës nga dieta e tyre ushqimore, pasi ka vërtet efekte negative në shëndetin e tyre. Hudhra ka veti antikoaguluese ose ulluese të gjakut, të cilat mund të rrisin rrezikun e gjakderdhjes te njerëzit që të marrin tashmë medikamente si aspirina ose medikamente të tjera të hollimit të gjakut. Në këto raste, konsumi i sasive të mëdha të hudhrës mund të shkaktojë probleme në shëndetin e tyre. Personat me alergji duhet të evitojnë konsumin e hudhrës. Edhe pse e rrallë, disa njerëz mund të jenë alergjik ndaj hudhrës. Simptomat mund të përfshinë kruajtje, skuqje të lëkurës, enjtje dhe reagime të rënda si vështirësi në frymëmarrje. Nëse dyshoni për alergji, shmangini hudhrën dhe konsultohuni më parë me mjekun tuaj. Gratë shtatzana dhe ato lehona duhet të evitojnë konsumin e sasive të mëdha të hudhrës. Hudhra është e sigurt në sasi të moderuara gjatë shtatzanisë ose ushqyerjes në gjy, por një sasi tepër e madhe e saj mund të shkaktojë siklete si urthi dhe dispepsia. Mund të ketë gjithashtu efekte të lehta me presionin e gjakut, prandaj rekomandohet që të konsumohet gjithmonë brenda normës së lejuar. Njerëzit me tension të ulët të gjakut duhet të evitojnë konsumin e hudhrës. Hudhra mund të ulë presionin e gjakut, kështu që njerëzit me hipotension ose presion të ulët të gjakut duhet të keni kujdes që të mos konsumojnë shumë hudhër për të shmangur uljen e tepërt të tensionit të gjakut. Njerëzit që kanë probleme me tretjen, siç është për shembull edhe dispepsia, duhet të tregohen më të kujdesshëm me përdorimin e saj për të evituar problematikat. Hudhra mund të shkaktojë shqetësime si dhimbje stomaku, fryrje dhe gazra të njerëzve me dispepsi. Nëse e njihni veten se jeni në këtë grup të njerëzve, është mirë që të konsultoheni me një mjek përpara se të përfshini hudhrën në dietën tuaj. Hudhra është një nga erëzat më të mira të dietës suaj të përgjithshme, por konsumi i saj në mënyrën e gabuar do të nxjisë përkeqësimin e shëndetit dhe luhatje të problemeve të trupit. Është e rëndësishme që hudhrën ta konsumoni gjithmonë brenda normave të lejuara dhe asnjëherë në sasi tepër të mëdha, pasi efektet negative që do të lindin në shëndetin tuaj do të kompromitojnë gjithashtu edhe trupin dhe imunitetin. Hudhra është një nga antibiotikët natyral më të fuqishëm që na ka dhuruar natyra. Përdorimet e saj janë të panumërta, madje edhe në lehtësimin dhe trajtimin e njësër komplikacionesh. Hudhra është e mirë kundër infeksioneve, por edhe për uljen e tensionit të lartë ose kolesterolit. Sidoqoftë si në çdo rast tjetër, edhe përdorimi i hudhrës kërkon maturi dhe ekuilibër. Teprimi i konsumit të hudhrës mund të shkaktojë efekte të dëmshme të organizmit, të cilat do t'i dëgjoni në këtë video. Nëse konsumohet pa kriter, hudhra mund të shkaktojë disa efekte anësore të dëmshme si rrezik për gjakderdhje. Hudhra pengon shfaqjen e trombozës dhe ky është një lajm shumë i mirë për njerëzit që vuajnë nga sëmundjet e zemrës. Megjithatë, ju nëse merrni hudhër ndërkohë që merrni ilaçe për hollimin e gjakut, mund të rrisni gjasat për gjakderdhje të forta. Nga ana tjetër, ekspertët thonë se nëse duhet të kryeni një ndërhyrje kirurgjikale, nuk duhet të konsumoni hudhër për të paktën një javë përpara shtrimit në spital. Nëse keni probleme me stomakun, tregohuni të kujdesshëm me konsumin e saj. Nëse konsumoni sasi tepër të mëdha të hudhrës dhe vuani nga të përzierat, fryrjet, gazrat dhe problemet të tjera me tretjen, duhet të evitoni përdorimin e hudhrës.
Nëse keni një stomak të brisht, kujdesuni që hudhrën ta shoqëroni gjithmonë me ushqime të tjera. Përpos të tjerave hudhra mund të shkaktojë gjithashtu edhe erë të keqe të gojës dhe të trupit. Ajo nxit lodhjen, marramendjen, dhimbjen e kokës, uljen e sheqernave në gjak dhe mungesën e oreksit. Sipas ekspertëve, sugjerohet një sasi ditore e hudhrës që varion nga 1 deri në 2 thelbi në ditë. Nëse merrni medikamente të caktuara të cilat i përmendëm më herët, duhet të tregojeni të kujdesshëm dhe të evitoni konsumin e hudhrës. Allium stavium, e njohur si hudhra, është një bimë barishtore 1 vjeçare me kërcelle me gjethësi të preshit që bën në tokë një kokë me thelbin të bashkuar, që ka erë të fortë dhe djegë dhe përdoret si një ushqim si bazë mjekësore. Hudhra është një prej produkteve më të pasura me vitamina, karbohidrate dhe vitaminën C. Hudhra e thatë përmban rreth 58% insulin, 1 kg hudhër jep 1300 kalori dhe është e pasur me kripra të kalciumit, jodit dhe të sqyfurit. Hudhra është një nga elementët më të mirë aktiv për shëndetin tuaj. Në raste të caktuara, nëse përdoret me tepëri të madhe, mund të krijojë efekte anësore, por nëse përdoret brenda mundësisë së duhur shëndetësore, do të japë vetëm përfitime për organizmin. Ndaj edhe ekspertët healthline citojnë përdorimin e saj në mënyrë të rregullt brenda normës ditore për të evituar kështu edhe problemet që mund të luhasin shëndetin tuaj. Nëse hani hudhër të papërpunuar, mos harroni se duhet ta shtypni ose ta grini për ta aktivizuar kështu vetitë e saj shëruese dhe për të marrë më shumë benefite në dobi të organizmit tuaj dhe jo vetëm. Nëse hani hudhër të papërpunuar, do të dini edhe vlerat e saj që do të ofrojë në dobi të organizmit tuaj. Konsumi i saj mund të jetë gjithashtu edhe një zgjidhje shumë e mirë ushqyese, veçanërisht edhe për shëndetin e trupit dhe tretjes. Përbërjet e hudhrës përmirësojnë bakteriet e zorëve dhe ato të kujtesës. Hudhra është e çmuar që të konsumohet edhe në forma më të mira ushqyese. Kështu do të rrisë përfitimet e trupit dhe do të parandalojë gjithashtu edhe keq përdorimet e saj. Hudhra është e çmuar që në kohët e lashta si një zgjidhje mjaft e mirë ushqyese në dobi të organizmit dhe mund të ofrojë gjithashtu një përfitim të mirë të trupit në parandalimin e një sër komplikacionesh. Një studim i paraqitur në takimin vjetor të Shoqatës Fiziologjike Amerikane në vitin 2019 tregoi se hudhra është një super ushqim, ndërsa mbështet edhe shumë funksione të trupit tuaj. Mund të sjellë shumë përparësi në rritjen e imunitetit dhe parandalimin e një sër shqetësimesh të trupit. Hudhra është një zgjidhje shumë e mirë ushqyese. Gjithashtu, hudhra është e mirë për shëndetin tuaj të zemrës. Hudhra është e njohur në parandalimin dhe trajtimin e një game të gjerë të shqetësimeve siç janë për shembull edhe ato kardiovaskulare dhe metabolizmi juaj do të përmirësohet, duke përfshirë arteriosklerozën, trombozën, presionin e gjakut, rrit detoksifikimin dhe ka aktivitet antimikrobik dhe ka veti të fuqishme antioksiduese që përmirësojnë shëndetin. Përveç kësaj, marrja e ekstraktit të hudhrës ka efekte mbrojtëse në elasticitetin e aortës. Aorta është arteria më e madhe dhe ka për detyrë transportin e gjakut në zemër, në pjesë të tjera të trupit dhe me kalimin e kohës, ngurtësimi i aortës ndodh për shkak të moshës, por edhe për shkak të rrezikut të sëmundjeve në zemër. Hudhra është një produkt shumë i mirë ushqyes dhe duhet të jetë pjesë e dietave tuaja gjithmonë, duke u konsumuar edhe brenda normës së lejuar. Gjithçka me përdorimin e hudhrës mund të ofrojë shumë përfitime, vetëm se duhet të konsumohet brenda normës së lejuar për të evituar kështu efektet negative të tyre. Hudhra konsiderohet e mirë për shëndetin dhe gjithashtu, sipas Natural Solution Magazine, ekspertët cilësojnë se ajo mund të jetë një zgjidhje efikase gjithashtu në dobi të shëndetit të zemrës dhe parandalimin e një sër komplikacionesh. Një ekzaminim i bërë në Universitetin e Washingtonit thohet se mikroorganizmat e shëndetshëm që ka hudhra ndihmojnë gjithashtu në lehtësimin e problemeve të ndryshme të trupit dhe sjellin rezultate më të mira në imunitet. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme,
masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.